قتلته. برزيجو شفروني كتو. مولي برفمي برشبي تو تشماكو. تاشتو بلاك دراندن برتا. تي سكي فمي فميتي كام ريتون. تي لا روغفت. يو جاربن. نو كيلاتش. مي دابت تي. Kjo zemër nonet e din çka do më thonë me dishu fëmit për zgjallit. Qëfarë këtej? A për mos në të hash në i drut mirë nga leka? Ska gjo. Dhe të hadru. Unë e di se dorën që i bjën minanen e lunë ti. Katil. Shpirti lokës. Sa qenë kërrit. File, hynë mamë. Por në ndo qmaku. Jo, birë, po shko se kam pak punë. Ksoll, o ksoll, qka të kam bo që zdën të përbujsh lokën mëm? Duhet veproni me mend. Mos ki marak, leka më nxjerr fjalën. Vetëm si që lam, pa buj. Sigurisht. Të një tjeta burra. Ele. Falu me mikun që nga ka në rusët. E kam si djalin tim, zoti Simon. Me tjatin shkretin gjok kemi pi gjak. Ma vran vlan bash në lule të rinis. Fëmit e ti kam rrit vet. Ajo lovë bir. Balta është anon. A tërhesin mirë qëhet. Gjëna muqa. Lek, cilja pak kalin, zotit Simon.
Nuk duhet me umko. Nesër na kej atje. U ve mërë, zëti Simon. Me që me shëndet. Eja. Buyurun. A din pse ishte lodhë deri këto avokat Simoni? Me shkru si mas lidit token që t'kam da. O su që dit as pak dir, je djali i djokës, je pra dhe djalim. Tash si u martove, du me t'pa zëtën punën tame. Të rrit mera të qmaku. Ti gjithni ke qenë mështetja jonë. Por... Ajo pun ka maru. Dhe mos harro, se tu qmaku ti man gjithë mon qilë zemër e shtëpi. Bujrëm lek djoka. Ja pafsh hajrin tokës. Full të pasët, motëra. Qka të flasë? Gjenë. A vjen murashi? Eh, të vinë të murashi të ashti. Jo, motër. Prej murashit s'kemi as një lajtë. Por të shpejti këna me pasë dhe na, tokën tonë. Qka? Tokën tonë. Kur gjasë për marveshtë? Keme kuptu ma vonë. Marë, mi bënë gati petë ka të reja. Mirë. Akt pronësie. Ne nëshkruë sot me datën 4-8 vitit në vazhdim, me anët e cilit, tu qmaku, i biri, i dedes dhe i mrijes, i ndanë djalit adoptuem lek gjokes pjesën e përbamës i ma poshtë. Token në vendin e quajtur Guri Kuq, kufizuen veri e linje për Izabelit, njuk për rrugës skamsorve dhe në pranim me tokat e sykeve, gjithsej 34 dënym. Token kufizuen veri e pranim me tokat e sykeve, linje me projnë e thatë, edhe njuk me tokat që edhe ta shemrapa mbetën zotim të qmakut. Gjithsej 36 dënim. Veç pasuni spatonshme, të qmaku i jep në zotim lek gjokes, dy pensje dhe një kaj. Përfundimisht, aktin e nshkruam sot me dispalvit interesume, i njeh lek gjokes, drejtat e pronësis mi 72 dynim tokë dhe gjanë e gjallë që u përmend më analt.
ka marr malli për ty. Ja, ta ka rujt lokja për nusen. Se kështu, bir, jam nana jote. Ju baft mirë. Bërëm. Të rritë nëra, jam e ngutë. Erdha vetëm ju dha një lejmë të gëzushëm. Për hajrë kjoftë, qëfa lajmit? Du ligji mindamin e tokave. Që është këj ligje, palë? Si jam ka të marvesht. Ligji që jam mërë tokën të qmakut me shok, e na jep neve fshatarve të vërtën. Spo të shoftë mirë, Olek. Qëtë mirë me pas. Tokat lodhë. Po t'ja s'po vjen në mladhje, shoku me do t'lasë për ligjin e ri. Shko ti, shko. Unë po vim avon. Po, shok. Gjithë jetën jeni roptu për një kafshat buk. Me djersën dhe gjakun tuj, janë vadit arat e tu qmakut dhe të nik vuksanit. Por ajo kohë mori fund. Tokën të shemrapët të takzoni ju. Bujqit e vorfën dhe të shtypun. Kështu thot ligji. Dhe këto ligje u shkruen me gjak. Me gjakun e bivet më të mirë të popullit ton. Gzoni shok, ditë të bardha kanë me ardhë. Pull shagalan se sa miro o na dite halan un per tio o e fal shagalan i pani gjoni o more ju shoke verdi dita haj po me marto Këto fusha, haj po lo me lote E do t'i këzoj mohej, për jetë e motohej Dull fjalla shaj, një dit të gjithë njerëzit do t'gdhin një loj Si i pasëni dhe i vorfni E besa mu kjo së mbesohet Unë edhe t'u qmaku një loj Erdi funi t'u qmakut, t'u që i ka miq Mi spinuin këtë pushtet A thu vërtet do t'na japin tok? Po, asë në gjova shokun me ta? E një gjova bash mirë. Po që, a do t'na japin? Manacije, kuaje, qka t'dishroje barda zemër? T'lumë t'goja. Po ti, a bardok, asë më mardohë e shprapa? Besa më ka anda fart. Po i ndruhe më sa i plakë në sene. Ashtë e sërë drishi! Pse, më s'ke frikë se pët kam dajaka? Mërë pët dajaku në allal, po këm frikë, mos më prisi më steqet në atë! Oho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 h
Ka qart gaz, jo file. A e more vesh ligjineri? Po, veç stip se leka. Do të marrim tokë dhe jo pak, 50 dënim, edhe si edhe ku e kena me pas. Kërkush s'ka me e njoft vatin e lutë stalit të shenrapa. Me një flanë si ti, me shpije katandi jeta ka me qenë kang. Taman ashtu si qëton të Hyseni shkret. Qka ki vat? Kurqa, kurqa. Fol dhe riut me dur. Për tri javë që i krushit me të marrë. Edhe i vjet që ufshim shnosh. Po su martu më pese dënyma na ikin dush. Tash ma mushe me anin. S'po të rejt, ty pa martu më dhe nuk u japin tok. File. Ti dash ke tokën dhe jo mu. Nuk të pëlqej. Në qovë se më do një plam, unë të du një pash. Në një mirë vatë. Kisha do fjallë me ty. Me mu? As jeti komandant i vendit, ha? Folë. Qka dolë? Sa komunisti flakët qenë ke banë. Mos me ta besu kush. Dullë që maku. Me mu leli i drelit. Bjeri drejt, që kërkon? I tash po flas, se mjafta kam majtë të nëryme. E shikon atë atje. Pune për kryme, e? Kur gja nuk po marveshtë. Dje dhe urdhen, a për njëm gabim. Unë e zinën e kam pas shok idealit. Praj, o vatë, praj, që i vdeku në një gjion veqohet prej vërrit. Tu qmaku, qka janë të fjallë? Vatë, u qmame? Forësit myta! Pune male fort, një tjetër ka me tërgunë dhe më tim. Kush tjetër e din? Kjo është punë për mu. Mirë, një tash po shkoj e kalzoj vetë në brojtje. Qënë bukur, du t'a luj litarën me sapur që qasë ma letë mi si po atërgunë vetë fajim. Gajla e madhe fort. Fuj bile po deshtës dhe tu shmako dinta dhe nuk e ka të regu. E datit e të them. Po files. As po i thullam të mira. Kusht tjetër e din veçteje? Nuk flet njeri po s'fulla unë. Po ti, kur do flasish? Pse të flas? Ty t'kam dhëmër në shpis. Sot kam pushën gra. Pa dit në qovë shborë. Në mbirë, mos u dëshpro. Si të mos dëshprohe, më tuqë. Ta në jetën kam anru për një copë tokë, e tash s'pëm lanë me e gzu. Po, murash i luftoj për këtë ditë. E ata dun me marrë tokën tame. Mos e lësho, gahu sieve, tokën e punu me skansime ta marrë. Gahusieve, tokën e punu me skansime të marë. Martë, leni shkarpët e thirë filet.
Merë një atës. File, nxirri qëtë. Tungja tjeta. Ishim do fjallë me ty. Po jo në gjaj, burra. Iqja borën kalit. Shka the? Komiteti fshatarve dvorfen ka vendos me shpërnsu të qmakun. Nemen të komitetit kërkojme në dorzu kalin dhe qetë. A din shka flet gjere që barli? Lekt past, motra. Lërgoni u këne ju. Po ti prit he burë, mera në vesht. Skena se qka mu marr vesht. Shko thirmetin. Kotë keqesh me mu, mledhe mona që mos me të projtë, por nuk ma vunë veshin. Lomëshin në ngatrojmë meti. Meti? Se po mi merë një qetë, shoku metë. Komiteti vendosi me ndalë nërë fshatarët pasunin e te për të tuqit. Unë quem lek gjoka. Ti s'ke pas kur që e tokë. E tash që kam ju kapis mira? Kuj more qetë, i bleve. Ja fali tuqi, bash dy javë më parë. Ty s'ka qka duhet e apun. Ti pas ka mërthu i thojnë të mirë tuqmaku. Qete tuqit janë atje? Qete tuqit janë o borrin tëndë, në rilë, në zemen dhe dreqje diku tjetër. I ka ban e sapet mirë tuqi. A ti duhet lekgjoka, i duhet murrësh i si njeri i luftës, për më mshem më stynë në këto këtë shtira për te. Nuk e prit shaket nga shoku i vlau të temë. Asun nga vlaj i murrashit. Shkojmë shok. Ne do të zbatojmë ligjin ashtu si që duhet. Oj, që është bardhi! Ku është? Dil njërë, dil! Të prita më rëmë. Besa që mune dhe ardhë. Ata kanë fillu të dyshojnë. Kush? Ardhë ku në shokë. Të rishni të malkumë. Atë kanë thënë zionë. Sot më ledhën e komitetit u ka cafytëm keqë. Pse? Për punë të ligjit. Bardhoku ngullë kam të vetën, e buqit janë dhe gjojnë fjallin. Ti e kryetar komiteti, kërkujt nuk i shkojnë nërmend. Po si kur të marrin vesht? Unë kam një du fëmi. Asion s'kan me marrë vesht. Na, ti kesh për kalamajt dhe mos u trem. Të rritë nëra të qmaku.
E gëzoft tokën o gjithë. Falim nërës. Qka po bani kështu burra? Kjo tokëm për këtë mu. Pali ka të drejtë. Këte tokë e punon të samot. Ba me lanë gjdo njerë ju tokën që ka punu me të tretë. Këtu një vendosi njerë. Kjo tokë i takon palit. Asni nuk ka drejtë me nërshu atë që ka vendosën bashkarisht. Si mas matjeve që i kam ba, kjo tokë i për këtë gjetës. E unë? Ti do të marrësh ma poshtë. Busë kënetës? Njavë që i tokë atjet e jotja. Ti qare ki, se mos pa blenë me pare. More tokën kush ma jep tja po pushteti mu. Palë, u qmeme. Si thuti Gjergj Bardhi. Të ri me dur krysh kur po shof se dur me me hedhë hisyve. Si dreshin doli toka gjesë në pjesën teme. Ti mos në zejo palë. Në ushte mund t'jen banë në i gabimi vogën matje. Qfar gabimit? Se mos është e pare e që mas toka vetë. Po t'i prit hebur. Na njerëz jemi edhe mund t'gabojnë. Po. Gabon në randë do lekë. Unë e di që t'u t'vjen keqë për tokën. Por reforma ka me dhënë që e tokë si të gjithë shëtarve të vërfën. Muska shkëm duhet tokë a busë knetës. Ti pas ka mërthy thënjë të mirë tu që maku. Qënë tu që këtu? Hynë bile shumë, dhe jo vetëm këtu. Me falë lekë, unë zdu me u përzi në punë të uja familjare, por si shoki ngushti morë rëshit nuk mund të ripa ti thamë dy fjalë. Djetë e këbizedoni me dofë shëtarë, ra fjale edhe për loken. Ata thonë se Loki është krejt e pafajshme. Mos kujto se s'mlim se t'nana omet. Po cila nan? Gruja e babës, apo gruja e bocë? Lek gjoka, se ka një vedin kur ma ngush se sot. Po letra e murrëshit nuk të mushmendjen. Ajo mban me dyshu, po nuk mbim. Shpejt keme u bindë. Jo vetëm ti, por dhe ndonjë tjetër që ka ra në kurthin e tuqit. Trenusha ime. Largovat se po nashohim. Ani, asje nusja ime. Pas ke pi? Rakija është i lachme, nime cito që tjenë t'i lanet i bën lule. Shpirti im. Prit, kam diçka me thanë. Fol pas të fata. Pse ke kërku tokë një blok me tuqin? Sa e bukur je. Përgjigje dhe mos mluj me duhet. S'kuptoj, pse shqetësohesh? Ti je shaj e tuqin. Edhe sos me zënë malli për te. Një dit ka me kërku plumin e muska me modri e dora me ra. Ti me i dhanë plumin? Pa i ty t'ka vra pa të qëllu, mor i shkret. Tuqi me mvra mu? Nëse në ama dhinë dëmi shtëmi me marë baktin, ose harro që ka kemi bizedu bashkë. Jamun tjetër, a ke lidhë sjenim? A, ti qenë nge vatë? Eja, eja, se lidhë ashtë. Kam ja mirë. Mirë se vjenë, pëse jemu nuk a që bonë? Erdha me t'lajmu se pashuku ashtë ismune se ndë të t'jesh vetër. Ani hebur, nuk prish mund për një natë. A përrin? Të rrit nëra, s'kam kohë. Por po deshem qitë diçka me pise më kam arretja. Një tash. Rrit nera. Me nerë qofsh. Vjen në kesi për t'la vetëm, po s'kam qbaj. A një he burë. Hajt pra. Natën i mirë. Të mirë e tome le bafsh.
E vot. Gjithë shka në regull. Të lumë të sokol. Nisu një vesh, vetëm kujdes, tu fasht e mava dhe ban zhurn. Nësë ban merak. Qofë se gjëllin në ushtë mos qëllime në baktit, mjaftë që atë alës ka mandë mos i kësoj. Vatë. Priju. U qofë sa hati i hajrit bura.
Besa burra, po të më pysni mu, gabimi u ba bësh një atëherë kur u labaktia në knet. Pse flet kështu, a bardhok? Kujti shkon të nërmen se cuba do mësynin baktin? Musë në beso që kjo tjetë veç punit cubave. Këtu dikush ka gisht. Kush? E kujti ishte baktia? Kot për i bjen qaft tu që të pal. Pa dit gjan, sa shmir me fol. Po ti, pse për i del për zët? E ka në vend babës. E ka lanje tim me nanën gjall. Musë ka që kam duhet një nanë, që ka shneru shpinë. E vorin e babës. Loki është e pafajshme. Të zezën ja bani tu që i për mi grabi tokën mi marrë dhe nerin. Atëherë, tu të shmaku ose unë. Ndijoni o të kështen të dashtun, qka porësit i madhi Zot. Njerësit e kësaj bote janë vlazën, si pasuni, ashtu dhe i vorfni. A i zemrohet, kur i pasuni përbuz vlane vet, pse ashtë i vorfën. A i dënon së miren e vlau të vorfën, na i vlau të vet me fat. Edhe ma zi, kur dikush dyshon në përdedhimin e vllaut të vet, qëndon me gjithë zemër. Dyshimi në të mirën është fara djallit. Zoti është i rrept, por i drejt. Ai kur nuk ka kursen përdedhimin e vet mëkatarëve të penu, që kthehen në gjinin e ti. Lek, kam diçka me thënë prej Tuçit. Përsëri Tuçi, si su gjithkush me shkput prej ti. A je burre zhjoka? Si je me cadria? Po ti që bane he burë, ashtë mori mali për shtëpije, për shoqni. Mali më ka kput besa, por s'ka mujt me ardhë. A do të rishum? Jam këthy për gjithni. Ashtu? Ke ardhë bash në kohën e duhun. Që kemi në i të rekti? Si shkon reformë? Jo dhe aqë mirë. Kemi ca pengesa. Po leka, si ka punë? Një ashtu si të kam shkru. Ashtu? Ta shbisedoj vetë me te. S'ke me pas letë. Tu që maku ja ka mërthy së nëjtë mirë. Leka ka me nërëshu. E njof mirë vlaun tem, mjaft që ti qelen sytë. Po për fatin e Lokes, që mendon? As vetë zdi që apëtem. Më dhimë se të nënë, por ti e kupton. Neri për ne malësort. Ka do pleti më fshat që thonë se gjithë shka e ka të rilutu që për ti grabit tokën. Do të gjejtë vërtetën. Si kur dhe në vërë tjetë në rime. Ashtu duhet, qeshtja e Lokes, zgjidh dhe atë e tokës,
Se rini heshtun sigur vorit. Po vjen morashi. Mirë se t'vi. Pari a shpondetin. Aja është komunist. Për të zezë dhe të ka. Tu që maku nuk i lëshën fort letë tokë të tërën a brinë konakut. Qohuni burra, mura shi sapo e kalej me rane sykajve. Gjoka, njëse erë dhe murrash. Aje murrash. Si e vatë? Njëse të prunë zoti Sokoli Babs. Në kakë putë mali për ti. A je marë? Urna të qmaku. Jo, birë, s'po ju shqetësaj. Murashi ka bandit këtë rrugë, ka nevojt të qlollet. Shqyrë që në erdhë shnosh. E fejum file në morrësh. Më thonë, me vatën. Kështu e pruni fati. Do kishe ba mirë me më pyte dhe mu. Milici dedes në kod Gjermanëve të ka do gjana për të skjaru. Të lumë pushka murrësh gjoka, bukur më ke qëllu. Qëllu në gradat e kapitanit që të premtoj deda. A e manë men? Po, e maj men. Fal motër që po qelë plagë në zemën të anë të re. Po unë menoj për të mirë. I paske arru zakonet tona, murash gjoka. Jo, lek. Zakonet nuk i kam arru. Po na një motër kena. E këte nuk mund t'ja japi milicit dec. Vata është komandant i vendit. Pet ku i komandantit nuk ja shlyn njollat e skalumes. A i ka qitë pushku ndër nesh. Në fillim po. Po më nëj dullë partizan. Me në hedhë i syve. Më falë, lek. Je vlau i madhë, por nuk mund të ripa ti thanë do gjana që më rëndojnë zemër. Falë morash. Shoku imi luftës meti, më foli gjatë e gjanë për ty. Por unë zdeshta me besu. Shka të kalidhë ka shte për me tuqin sa me uquh kundër pushtetit. Qka thu murrësh? Unë kunër pushtetit? A ke kërku tokë në një blok me tuqin? E më nej? Ti saboton reformën për me i ba qefin ati gjardni. Ma ti fjallë të murrësh gjoka! Të vjen keqi po e shaj. Se kam fjallin aty. Me gjithë se për i ti kam pas veç se të mira. E kuptoj. Tuqi ti ka shtin thoj të mirë. Të ka dhanë një grush kalamoj sa me majton frimën dhe të ka riepun të gjallë. A ke punu në tokën e ti? Po. Kam punu sa më ka kërci i qpina, bashk me filin. A ishe, me punën tanda i ka ba pasoni, e ty të kanë ba një thërime. Po. Veç toka i qëtë ishën të tijat. Ku e mori tokën e i? E ka të rashigu. E ka grabit, thuj, ashtu si grabit i tokën tonë. Për këte më mirë mund të flisë të lokja. Të lutëm, murrësh, emnin e saj mas ma përmend.
po flen? Jo. E di. Plaga jote është e rënd. Por grami duhet shkull me raj që shën fillim. Ndënyshe prish gjitharën. Ti qanë për te. Babën në e vëran. U rritëm jetim me nanë në gjallë. Tash edhe kjo. Po, motër. Mëra pështia nuk e ka kursy shpinë tonë. Por na nuk qajnë. S'na kanë hi e lotët. A din gja ku nëllet loke? Në rilë të gjonajt. Jeta ku me te? Po. Më shef të sleks. A i nuk do në me pa. Qka flitet për te në katund? Lokja është e mirë, e nërshme, më beso. Sa shpres ki zhvunë ty, sa t'ka prit. Do t'a gjem të vërtetën. Tu një tjeta gjenë. Tu një tjeta. S'po mjef? Pytyra jote dikem kujton. Mos je i biri gjokës. Po, unë murash jam. Po ti qenë kërrite bon sokoll u murash. Heq po ma qonë malin e gjokës shkre. Që mirë të soli këtu. Desha me të pytë për diqka, që tash sa vjetë po më randonë në zemër. Fol. Fol, birë, qëfartë mund? Ti e di më mirë sa s'kusht të vërtetën minanën time. Ma thuj hapët. Si qëndron puna e saj? Lokja është malësore e vërtet. As njëherë si ka përly doket e zakonet tona. Po fjalë që hapën për te. Ato i përhapi vetë tuqi. Gjarp një plak. S'mujt me jam rritë qëdhimit me loken, e për me u hapëmër, shpifi që muni. Djerë sa ndau zgjalli për jush. E as kush nuk foli? Kujt jamante atëhere? E vërteta për shperitej me frikë vesh në vesh. Pra lokja me të vërtet që nga e pafajshme. Turit nera, gjin. Ka që desha me ditë? Unë gjatë jetë a murësh. Kisha një a dy fjalë me ty. Fol, po të një gjoj. Deshta me të pytë për punë të files. Ske që ka pytë. Unë fjalën të e me të thashi herë dhe asaj mahem derin fund. Mirë. Dije pra se përveç me e filen s'ka me i këzukush.
Sa mirë që të gjeta këtu. Pse, çka ndodh? Kam diçka për të. Ç'është kjo? Lexoje. Si të randor? U gjetë në zyrën e një avokatin Shkodër që u arrestu si komplotist. Ma ke pru bashkë në kohën e du. Unë e di se kë pushtet ma ven kamen. Por nuk e thotë Zotit më rinjë deri aty, sa të mdaj prej fëmijëve të mi. Ashtë fare letë me avun shtjen me një plaku. Por mura shinë qofë se ka zemër nuk e bën këte. Apo sa kështu? Zdi që ka të thema su në tuqë. E di, birë. Ska ma zi se ku nuk merët vesht vlau me vlan. Ka në ardhë kohët këqia. Pas që arë në i fry pra plekës. Kam arë të këfmite e mi. Këfmite tu? Që shkur t'i qenë ke baba jon. Që ish atëherë kur u vrat zjo ka i shkret dhe nana ju i filloj të bradh rrugve. Ku e din ti se nana jon është gru e dalun doret? Ata se di vete mund. Pyt ka tonin marë po deshe. Kam pytu të shmaku. Ata thonë se gjithë shka e ke trilu ti. Kur që janë ka kështu atëherë, pëse s'kan fol ma për para? Lokja ka të shako që i bradh rrugvet. Sepse ti ja kishe në një gojën gjilvet. Sot që i përëndoj yli yt, ata nuk kanë frikë me thanë të vërtetën sheshit. Dhe jo vetëm për loken. Kush në e vrau babën të të shmaku? Në falë një burra. Të sen pytje, për fyme që i bëhen mikut në shtëpi. Prit të shmaku. Kam edhe diçka tjetër me ty. Ledzoje me zakte. Ledzoje që ta ndigjoj dhe leka. Spranon, e? Mirë. Atëherë po e ledzoj vetë. I në nshkrumi tuq maku, i biri dodës dhe i mrijes, deklaroj se i ndaj lek gjokës pasunin e poshënume. 80 dynim tokë, 2 penqe, dhe një kalë, i qujtu një lek gjoka, me kërkesën e partë të tu qmakut, ashtë i detyrun t'ja kthej me njëherë pasunin e si për shënume. Mësho morësh! Jo lek, s'pan! Tu qmakut do japë logaria t'je ku duhet. Hajt uq, dil! Edhe mu për ty, Loke, sa kohë e kam prit këtë dit. Pastë, Loke, jatë pastë. Lek.
shpirti, nëns. Blive veten, mos me në matër gradet e qelbun atë komandantit që ti hoqen. Nuk është vetëm ajo, Tuç. E di, murashit ndau nga filje dhe të bani leckin sytë katunit. A i po kërkon gjithka vrasin e Hysenit. Na, shpret! Në ndamjën e tokave t'janë ba dalaveret mëdha. Gjergj Bardhë është mundu që t'gjitha tokat e mira t'u t'shmaku t'i jepen miqve t'uqit. A i ka shpërdoru besimin që i kisha dhanë fshati. Besimin që i dhatë ju shok. Kotë mbini në gjau, burra. Unë jam mundu për t'mirë. Sa tokë e mojt për vete, Gjergj Bardhë? Pas do dënim, si gjithë tjertë. Skënder, sa dënim të doli toka e Gjergjit? 58. A dhe gjonë Gjergj Bardhë? Ma kanë jallë shokumet. Unë zdi, jam njëri i pa shkollë. Po shkollën e Turqit, sa mbjede mësove. Farë s'ka ba Turq maku me pengu ligjin. A i përdori Gjergjin dhe Rokun. A i desh me përfitu edhe nga petku i komandantit vendet që kishte vesh vata. Ka ndodhi të na bahat mësim. File, shko flej, murashin e prez vetë. Jo, nan, jo, s'kam gjumë. Sërin është të kryu ullëtë? Kotë. Ka më lisë mërzia shpirti i lokës. E doje shumë obi. Po loke, mënoja se nuk do të gjinë është fuqin botë që të nëndante. Visnikja, nans. Sa është për ty aji? Në gjoje murashin. Jo, nan, nuk du mi apa ma sytë, nësa gjarpnit. Por më vodhi dashnin, ma plagosi zemrë. Zemra jota është e rebi, shërohet vetë. Ti do të martohesh, do të kesh fëmijët e tu. Ska gja ma të bukur sa fosh një akur të busqesh në krahënur. Qion këto bushk? Në ju i karan bakti. Jo. Nuk mu duk bushk e mirë. Ku gjët kjo mlevje ka gjvon? Mos u shqetsonan, murash i sështë vetëm. Dike kanë vra. Kë? Nuk e di, për tonë ka tunë i arzetu nga mara e sykajve. Thank you.
Kjo i bie malsis. Mos e prish zakonin e vendit tëm. Murash, shpirti i lëkës. Na e vranë Murashi në lëkë. Po, Amet. E vranë trimin e nënës. Hape, hape! Ti? Kush drejësit për unë këtu? S'kisha si veproj në rëshe. Mos ki lujt, nëmësh! Largohu qirtej për para se t'kapin. S'kam ku shkoj, të gjitha shtizit janë zanë. E mëmej, erdhe mu më shek këtu? A por dënë me më rëziku edhe mu? Jo, erdhe me kërkon në ime në tane. Unë s'kam sip një moj, ti e kupton vetë. Atëherë të qumako onë bën vend ku të më shihem. O t'i hodha t'u d'nerë! Futa revolverin pres! Keku me e përdur! Eja, di një shtek për mes të kënetës. Bini më i mars, mos e len t'lovët. Ma jep mu shportën, unë nuk jam lodhë. Ti e din se tash duhet me urujt. Shikja marë, sa e bukur ashtë pusha jo. Tu caiu.